Përshëndetje, mirë se erdhët përsëri në kanalin ton. Po e bëj këtë hapje vlogu këtu në makinë, sepse ne tani jemi nisur dhe do ikim te Kepi i Rondonit. Në fakt nuk jemi qenë asnjëherë atje, jemi nisur shumë herë. Më fal se harrova. Përshëndetje Juri. Se harrova fare. Jemi nisur. Jemi nisur disa herë në fakt për të vajtur, por asnjëherë nuk kemi bërë mbar dhe nuk kemi shkuar, kemi parë vetëm në foto dhe na pëlqen shumë. Sot koha nuk është shumë në favorin ton në fakt, sepse është pak si me re. Po s'ka problem, rëndësia që është vap dhe nuk na interesojnë shumë të rret, nuk na prishin punë. Pas dhe trafiku që është super trafik s'ma prish prapë punë. Jo, ja, si që shikoni jemi makina në vend, po s'ka problem, nuk ka problem tani, nuk shikoj gjërat e bukura pa pak sakrifica. nuk shkojnë. Edhe mezi po presim që të shkojmë fakt, bëjmë ca foto shumë bukura atje. Sepse po të shkojmë me diellin është ndar foto më të bukura. Po, pra. S'ka gjë. Tani do mërzitem. s'ka gjë se një rrezë dielli do dalë kur shkojmë ne sa. Shkojmë ne me tërë trafik. S'ka nevojë për diell, jo, dielli ja, gjithë kjo diell. Faleminderit. Shumë i mirë nga që do shihni ju prandaj. Shumë komente sa shumë video se daj këtë jemi. Live jo. Mirë s'ka rëndësi ka në për video. Okej, tani jemi rrugës dhe shihemi pas pak. Vetëm një sekond kalimi nga i momenti trafikut dhe këtu, ndërsa për ne ishte një 20 minuta. Kështu që tani zjarr për te Kepi i Rondonit. Gjiri lalzit. Të marrë një ujë, një shishe ujë. Po një trëndafil do ma marrësh, në që këto janë artificiale. Nuk e dua. Nuk e dua. Erdhe? Sigur do merri vetëm ujë. Çfarë është kjo? Ti që unë gjithmonë molton, nuk e ndaj dot. Ua. Nuk mendon për mua që jam në palestër. Sigurisht pra ta bëhet çik ti për kilizi. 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 Okej, nisem me tani. Do vish në gjyshe lalce dhe mos hash akullore këtu kot që vjen, domethënë. Ja, dhe akullore e famshme. Dhe pse s'doje e ti, s'ka gjë, unë dhe për kilizit dhe për herë për hapë. Se jeme 10 gjasta, po s'ka gjë, mos e për një. Një orë nuk. Juri thot që kemi dhe një orë ti e tërë. Mirë. Pas kemi punë për para. Edhe pse rrugës e ti, po pas e se kjo rrugët e jetë. Pra, fërja është të nëzdi mas rrugë, nuk kemi hapas GPS-in për... Na, s'ka jetë kemi të GPS dhe. Po. Tjetë për mua, u këtë më prapa në nga herë. S'ka problem. Do e gjejmë po se një rrugë është këtej, një rrugë besoj në një vend të çon. Se ku do të çoj tjetër? Maksimumi na çaj për dorës. Për bizotit. S'ka ngel njerëj pa ikë te Kepi i Rondonit në dimë as rrugë. Apo së shtur. Ça kur çaj për dorë? Gjithmonë ka një herë të parë. Po, gjithmonë ka një herë të parë. Rruga këtej që nga sa e mirë, wow. Perfekte. Da, kjo është arsyeja pse unë nuk kam vajtë Kepi i Rondonit, se di si rrugën. Prandaj s'kemi vajtë, e? Se di rrugën. Qa thua? Ja, ja, prandaj s'kemi vajtë njerë, se rruga është e keqe. Po, kjo është arsyeja, jo se s'kemi pasur kohë. Jo, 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 është rruga e keqe, prandaj. Sot u rregullua rruga që po ikim. Sot është rruga zgjerrë. E shoh. E shoh pa gjë fare, janë zënë këto. Shikoni se sa pamje e bukur që është. Daluam për një pushim këtu për të qiuar këtë pamje. Ja, Kepi i Rondonit. Kepi i Rondonit. Si ka luat? Si e një? Mirë, si funksionon? A 2.000 lek personi, 1.000 lek makina. 2.000 lek personi, 1.000 lek. 5.000 lek. Përshkimin, daluar piknik. Për të qërë, ndalohet zarë. Faleminderit. Ndalohet për durimin, dronit, ndalohet qëndrimi,
kalu gjë, po të marrin frymë. Sa po erdhë, ajri që nga shumë i pastër, shumë i mirë. Po më kujtohet Altini tani kur më meton mua, që do të jam bruna, ajri që nga shumë i freskët, shumë i pastër. Altini është burri Marinelës. Besoj keni pa, po nuk e di nëse e njihni me emër. Dhe ai më imiton mua kur bëj ndonjë story në Instagram. Që më qira fjala na ndiqën edhe në Instagram Marinela Korçari dhe Bruna Hedini, sepse aty jemi më shumë aktive se sa në YouTube. Dhe në YouTube do jemi aktive, po do jemi. I bëjmë them që do jemi, se Marinela ka një provim për të dhënë tani, sapo të mbaroj atë provimin, atëherë do ketë më shumë kohë për të bërë video. Kështu që deri atëherë keni punë me mua. Do jem unë më e pranishme në për video. Kështu që ku e lamë ku na mbeti, se harrova fare të po thoja. E nisë më Altini që më imiton mua, është shumë i pastër. Ja po i tregoj pak nga vendi. Unë sot jam veshur kështu. Këtë kostumin e kam marrë njëse me Marinelën. Ajo e vesh në Gjermani, unë e vesh në Shqipëri. Mua? Ma vendos. Sa e bukur. Tani u bëra një lule vërtet. Këtë më dhe që kësirë. Wow, sa shi perfekt. Tani është ditë kush është më e bukur, kjo lule apo ullë. Po, pra, ta shi bingo në tras di bukurit. Ja, dhe djeli doli. Nga kash ndricim. Të lullet, se di gjithë në fëmërije kam përruar të që i fërnim dhe shprejmi dëshirë. Realizohet dëshira? Se di, ta përvojmë mjë dëshirë, se në fëmërije nuk është në realizuar, se ta përvojmë mjë dëshirë. Se qa dëshirë ke pasë në fëmërije ti? Me thë drejtë, kam pasë të kisha i... Jo, më është realizuar. Të kisha i grua bjonde ka qërelës. Wow, qërë dëshirë, fëminore! Kryzojmë gishtat. Wow, ikën të gjitha vetëm i frymë. Këtë thë që du të realizohet, shenje mirë, guri mirë. Tani është rada ime. Falim dirin. Po i dirë. Mendoj dëshira. Mendoj dëshirën mirë. Po unë kam shumë dëshira. Po mendoj atë më kryesore. Më kryesore. Ma se di unë kushe dëshirë dhe kryesore. Nuk e di jo. Nuk e di, di pas. Qarë më realizohet. Po duaj që të më realizohet brënda vitit. Po brënda vitit të farë me jam mu, po nga vitit tjetër kësë vetë. Nga vitit tjetër. Ok, nga vitit tjetër. Shala. Edhe një frym tjetër. A, se ti keme dy frym. Wow. Ty të quat me dy frym, kuse mu ma vetë me një frym. Po mirë tani, ka që më shkri kagur. Që themi sekrete vogël. Sa herë që dalim, uftohem apo ikim në përvëndet të ndryshme, në mungon shumë Marinela me Altinin. Sëse kur Marinela ishë në Shqipëri, ne në gjdo vënd që iknim, apo lëviznim në gjdo fundjavë, ose dhe të pushime, iknim gjithë mund të katërt. Edhe tani, jemi në të dy. Kemi të mungonën. Na, i lullet për ju të dy. I lullet për ju të dy. Përse që edhe është bërë para, përse... Kjo është kom për Marinelën dhe për Altinin. Njëra është Bruna, tjetër është Marinela. Po, Bruna dhe Marinela. Ja, i gjeta më në fundit, aku anë bashkë. Po, e shikon sa të mira. Moj Marinela, po shko moj të Bruna, shko, ku ikën? Ikë moj, po e lëvizi se di a që e ka e mirë Marinela. Do ikë është e Bruna? Pë moj, pëse jo? Po ti Bruna? Bruna se ka ja. Bruna? Bruna ka veç më ngremë në barë. Por? Shifë sa bukur, shifë. Shifë. Tu është e gjitha që mund të biesh poshtë. Ku e zesë? Fantastike.
Maldives. Po më pas s'kalon njëri këtu. Kalon njeriu e prish. Fotot këtu të kjo pamja, shumë e bukur. Edhe tani po ikim. Vrap, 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 se nisi shiu. Ne tani do ikim, edhe dili doli tani që do ikim ne, po s'ka rëndësirë se ka që doli. Ne sot u kënaqëm vërtet shumë shumë. Kemi bërë shumë gabim që nuk kemi ardhur më përpara këtu, shumë shumë bukur. Kështu që u asigjurojmë shumë edhe juve që të vini ta vizitoni Kepin Rodonit, sepse vërtet ja vlen. Është një hapësirë kaq shumë e madhe dhe ke shumë gjëra për të parë dhe për të vizituar. Kështu që mos e humbisni. Ju pus shumë fort dhe faleminderit shumë, shumë, shumë që na ndiqni. Shpresoj që videot ju ketë pëlqyer dhe nëse po, mos harroni të bëni like, share dhe subscribe. Puthje.